Ters, nga Anton Chekhov. Ilia Sergeovich Peplovi dhe shoqja e tij Kleopatra Petrovna që ngjitur pas derës dhe po përgjonin. Nga ana tjetër e derës në një dhomë të vogël e bija e tyre Natasha dhe mësuesi i shkollës fillore të fshatit Shqupkini po bisedonin me sa duke i përpun dashurie. Tanira brënda, ja bëri me gjysëm zëri Peplovi dhe dridhej nga që s'po i durohej edhe fërkonte duart nga gëzimi. Të kjo Petrovna, sa po të zënë të flasin përpun dashurie, i që me të shpejt ikonën nga muri dhe futemi brënda, u japim bekimin e prëndis. I zë me presh në duar, bekimi me ikonë është i shenjtë, njeriu nuk e cënon dot, mërë edhe në gjyqë si ku ta shpirë, për besë nuk i shpëton dot. Ndërkaq në anën tjetër të derës, biseda vazhdonte. Të lutem Natasha ime lëri këto, thosh se Shqupkini duke ndezu shkrepsen bi pantalonat e ti me kuadrata. Kurën e kurës, nuk e kam shkruar unë atë letër. Po si, po pse mos do të thonë se unë nuk e njoh shkrimin tuaj? I përgjigjet vajza e sile e përsile duke shkrepur në gaz e duke u parë hera herës me bishtin e syrit në pasqyrë. A e njoha, thonë shkrimin tuaj, me një herë. Ju e hishni vetën mësuës bukur shkrimi, por në fakt ju shkruani si këmba e pulës. As më thoni, si mësoni, si bëni të tjerëve të shkruajnë bukur, kur jo vetë shkruani për i bretë. Kjo nuk ka të bëj fare, Natasha. Duhet të dish se në bukushkrim nuk ka rëndësi nëse shkruan bukur apo shkruan keq. Marifeti është që të rinur të zënsit. Sa për këtë unë jam i vetmi, sepse njërit për shembull i bie me vizore e kokës, ndërsa tjetrin e vetë qëndrojnë në gjunjë. Shkrimi thot, ja merri ta zëmën e Kraskovin, shkrimtari ishte apo jo? Dhe çfarë shkrimtari? Po mirë, ti kujton se ai e kishte shkrimin e bukur? Jo, nuk e kishte, madje ai shkruan taj çkeca të dhëmbin syt po ta lexosh. Në përmbledhjen e veprave në një far vendi kanë edhe shkrimin e tij. Ku është në Kraskovi dhe ku jeni ju? Pshërëtiu vajza. Sikur të më kërkonte për grua ndë një shkrimtar. Oh, unë do të pranoja me gjithë qejf. Oh, kush e di sa vjesha të bukura do të shkruante për mua? Po, vjesha mund të bëj edhe unë për ju, po të doni. Po për çfarë mund të shkruani ju për shembull për mua? Për dashurit, për djenjat, për sy tuaj, vjesha që ku t'i ledzoni zëmra do t'ju pekoj gjake dhe lota do t'ju vend qurk. Po mirë, nëse të thur vargje poetike, a do të më lejo shta puzdoren e vogël? Pune madhe fort, pu theni që tani po deshët. Shqupkini nuk e humbi rastin, u hodh për pjetë si i marrë nga gëzimi, e ra për mbys mbjetë dorë të polake që kundërmon të ersapunit të kualitetit të fundit. Ikonën! I foli me një frymë Peplovi gruas dhe i ra me bryl. Eja, eja, shkojmë! E pa humbur mas një sekond, Peplovi shtyu derën e forcë dhe u fut brënda. Bihte mi! Zuri të mërmurisi në përdhëm duke ngritur duart në qiell e duke i kapslitur syte për lotur. Më pa që ju ratën, bihte mi! Rofshi e u trashegofshi, e me nip që plotani! Zoti, zoti t'ju bekoj! I mbajti iso nëna dhe një breshër lotësh lumturie i shpëtoj. Pa që jetë lumë tërbitemi, o ju për më rëmbeni thesarin më të vyrë. Vazhdoj pastaj duke u drejtuar e babaj nga Shqupkini. Ju lutem, duhe jeni mi gjithë shpirti me bi, për kujdesuni për të ashtu. Shqupkini t'i vajti goja sa nga njëri vesh në tjetrin nga qudia dhe frika. Nuk i kishte shkuar kur në mëndje që mund të ndodhë thë ashtu. Ju mor goja dhe nuk tha dot as një fjalë. Ah, rash brota, tani ma hovën. Mendonte, me zi që ndronte në këm nga të merri. Ka që pata, tani më duket mëra fund. Uli me prunësi kokën si kur donte të thoshte, në regull, dërzohem, bëni që të doni. Më pa quratën, vazhdon të ndërkaq babaj dhe nuk për i kursen të lotët. Natashenka, bia ime e javullu këtu pranë. Petrovna, ikonën! Për befas, babaj pushon së qari dhe fytyra e ti e gërsohet nga zemërimi. Moj të sopë mishi me dysy. I drejtohet a ime të rept gruas. Të martë të djallë i kokën të martë. Po pse, ikonë është kjo? Korba unë, o zote shënëmëri, qëfar kishë njarë? Mësuesi i vizatimit ngre pa kokën si me ndrojti dhe shesë se shpëtoj. Nëna nga ngutja e madhe, në vënd të ikonës kishë hequr nga muri portretin e shkrimtarit Lazhechnikov. Plaku Peplov dhe bashortja e tij Kleopatra Petrovna që ndronin të utuar me portretin në duar. Duke qartë se e kishin humbur fare të ruan, por nga kjo turbulir përfitoj mësuesi i bukushkrimit. Që pa një, pa dy, jam bathi këmbëve.